Erdhi të përshëndes, kur ka ndodhur kjo ngjarje, çfarë motivi ka patur dhe kush është polici i arrestuar për këtë ngjarje? Ju përshëndes, në fakt patrimus ka zbardhur të gjithë dinamikën e kësaj ngjarje të rëndë ku arrestua edhe efektivi policisë së Durrësit. Në fakt sherri Milan ka nisur ditën e mërkurë mes djalit të efektivit të policisë dhe personit të tjerë ndaj të cilit pra është qelluar edhe me armë. Bëhet fjalë për 24 vjeçarin Denis Gjongecaj, pra djali i efektivit Kastrel Gjongecaj, i cili tashmë është shpallur në kërkim, ku ditën e mërkurë ka pasur një konflikt me 29 vjeçarin Kiti Kazan Zazi dhe shkaki i këtij konflikti dyshohet se është bërë pikërisht një manovër e gabuar, pra një parakalim i gabuar i automjeteve me të cilët lëviznin, ndërsa 29-vjeçari Kiti Kazazi është konfliktuar verbalisht me djalin e policit Denis Gjongecaj, ku më pas pra pas këtyre konflikteve verbale dhe ofendive mes njëri tjetrit ata janë larguar. Ndërkohë ditën e djeshme pikërisht në qytetin e Kavajës, Denis Gjongecaj, pra 24-vjeçari shpallur në kërkim, ka qenë së bashku me babain e tij, i cili ishte në detyrë, mund të themi, pra gjithsesi ishte edhe në shërbim, pra të bëhet fjalë pikërisht për efektivin Kastriot Gjongecaj, i cili është me detyrë në policinë e Durrësit dhe pikërisht ata kanë hasur në rrugë edhe 29-vjeçarin Kiti Kazazi. Ata kanë shkuar fillimisht pranë makinës së Kiti Kazazit, ku aty kanë dalë të tre nga automjetet e tyre me të cilën lëviznin dhe kanë nisur edhe një konfliktim fizik në fakt mes të tre personave, ndërsa të paktën sipas hetimeve dyshohet se djali i efektivit Denis Gjongeci, 24 vjeçari që tashmë është shpallur në kërkim me një pistolet, pra ka qelluar në drejtim të Kiti Kazazit, por fatmirësisht nuk ka pasur persona të lënduar, ku vetëm një plum ka kapur automjetin e Kiti Kazazit, ndërkohë që pas kësaj ngjarje të tre personat janë larguar me shpejtësi, ndërsa është dashur një denoncim i bërë nga Kiti Kazazi, që më pas policia e Kavajës fillimisht, por edhe drejtoria e policisë së Durrësit kanë reaguar së bashku me agjencinë e mbikëqyrjes policore, të cilët kanë arrestuar edhe efektivin e policisë Kastriot Gjongecaj në qytetin e Kavajës. Më pas janë bërë edhe disa kontrole në banesën e të tre personave, pra efektivit të policisë, pra por edhe personi tjetër të konfliktuar, por policia nuk ka gjetur asnjë armë mbajtje pa leje apo sende të tjera të palejueshme. Në fakt është marrë edhe dëshmia e policit Kastriot Gjongecaj, i cili ka thënë se nuk ka ndashur që ta vrasin pra Kiti Kazazi, 29-vjeçarin, të cilët janë konfliktuar më të, por sherri ka agravuar dhe dyshohet pikërisht se ka qenë 24 vjeçari djali i policit i shpallur në kërkim, ai që ka qelluar me një armë pa leje, pasi po bëhen edhe disa prova dhe teste nga ana e policisë, nëse është qelluar me armën e shërbimit të policit apo ka pasur një armë tjetër pa leje, pra pikërisht i shpallur në kërkim. Tashmë policia ka vijuar edhe një hetim pra nga ana e AMP-s, Agjencisë së Mbikëqyrjes Policore, lidhur me efektivin në fjalë, pikërisht për sherrin që u bë ditën e djeshme në qytetin e Kavajës. Ervin Leka, të falenderoj për këtë lidhje të drejtë për drejtë.